për të kaluar te minuti i ar që ju thoni. Në moment që një person mund të arrijë në nivelin gati të një infarktit të miokardit, përveç ndihmës mjekësore që do kërkojë derisa di ndihma mjekësore, duhet me një gotë ujë të ngrohtë të dushi direkt ta hapi atë ku ka ujë të ngrohtë, me një fixhat të vogël, të hedhi pak spes pikant ose piper të zi të bluar, ta trazoj fort dhe ta pi personin sepse mundet ta shpëtoj sipas gjithë analizave nivelin e hipertensionit. Përveç këtyre, fërkimin e një krem të spesit pikant. Le ta përgatisim në shtëpi me anë të dyllit, vaj të ullirit dhe spesi pikant natyral, një krem që ta shërbej edhe për borsitin, edhe për kockat dhe për dhimbjet e kockave dhe le t'ia fërkojmë personit në momentin e gjoksit dhe po ashtu, po të kemi mundësi t'i vendosim disa borse me ujë të ngrohtë dhe ta mbajmë ngrohtë personin për këtë rast. Thuhet shpesh që në qoftë se fusin ujit në këmbë të ngrohtë etj etj, studimi për vetëm para një viti pra një hulumtim studimeve në 38 persona, pa që vetëm të 6 persona funksiononte uji i ngrohtë në qoftë se do fusin këmbët. Kështu që është më e mira që të përdorim spesin pikant, më e mira është piperi pikant. Uji i ngrohtë që ta konsumojmë, fërkimi të gjoksit si kësaj mase, mbajtjen qetësie e personit, në qoftë se kemi një mundësi që t'i japim një tiknur me muriz ose të gërshetuar edhe me valerian, pra në qofse ne kemi pak valerian në tiknur, pra sputu në alkohol, ose në glicerin, qofse mund të përgatisim shtëpi shukullaj, atëherë shumë pozitive për shpëtuar personi, pra të moment, por edhe më tutje pashtu.